Ajo ishte vetëm 14 vjeç kur i rahu zemra fort për djaloshin me të cilin ka ndërtuar folen e saj të dashurisë. Alda Mehmetaj, blogerja bjonde me sy të bëshjelli, ka tashmë 10 vite me Rogertin, me të cilin kanë edhe një djalë. Roj 9 muajsh ja ka ndryshuar ditët në nësëre. Edhe pse i vogël, duket se i ka të hapura rrugët në aktrim. Në videot në TikTok me mamin, Roj vetëm qesh dhe shikon drejt kamerës. Rrugëtimin e saj të dashurisë që ngjan me atë të Hirushes, bekimin me djalin, si dhe jetën komplekse mes blogut të modës, Alda Mehmetaj e ndan për herë të parë me ne. Por si ka nisur e gjithë kjo histori që sot shihet në këtë kornizë kaq të bukur familjare, na e tregon vet blogerja Alda Mehmetaj. Mirë se vjen. Kënaqësi që jemi bashkë me një bekim në familjen tuaj prej 9 muajsh me emrin Roj. Besoj shumë e lumtur, e angazhuar, kanë kaluar pak periudha e netve pa gjumë, ke hyrë në një rutinë më të rehatshme? Po, kaluar me kohë ajo pjesë, besoj se dhe ai është e ka marrë dhe ajë rutinën që të ketë një orar për gjumin e ti, kështu që edhe unë jam më e lirë tani. Mirë, pas ke shpëtuar herë të pak të në... Vetëm në rast e kur është se murë, normalisht se... Mirë, pa tjetër, ose si kletet e zëmbë, ndoshta e këto. Si dhe mos tani që kanë filluar, janë... Besoj ajo e qara u lërima? E qara, po më shumë me dhimë se të mua ngore shikojë, ndo më thonë që rënkon nga dhimbjet. Edhe si mund të ndihmosh? Se ndihmojmë do të më thonë përpër se lekundjeve. Po, si nisi e gjithë kjo histori? Ja, kjo treshe e bukur që e shikojmë kështu tani. Do më thonë, nisja ka qënë të mamë një histori Hirushja. Kër isha e vogël, shikoja shumë ato filmat e Hirushës me Selena Gomez, Hilary Duff. Do më thonë, nuk e imaginoja kur që unë do isha paka shumë një histori e tjilë. Vërtet. Nisi në gjimnaz, të dy senatorë. Normalisht nuk ishte... Senator për të klasave respektive. Të ndryshme, a ishte maturander sa unë vit pariste, në vitin e parë. Normalisht ashtu nisin ato. Ta maturandët që ishin nga gocat e vitit parë, ë? Në thënë të drejtën ishin gocat që shikoni maturandët, nuk isha në këtë rast unë, por që nisi gradualisht, nuk e veja re që ishte person që me hidhte ato shikimet dhe gjërat e ti, por erdi një moment kur ne senatorët bënim ato mbledhjet për të marrë leket e këtyre ballove, ishim gjatë gjithkohës aktiv me mbledhje, por ky nuk ishte aktiv. Ishte ndër të vetmi senator, Quna, që nuk ishte aktiv, duke qënë se ishte një person që mësonte shumë, studionte, dhe i duke i kotë bëj mbledhje për gjëra tila, do më thanë, vinte vetëm një herë. Edhe aty pikasi që kush është ky, Rogerti, që nuk vika në mbledhje. Edhe aty ishin ato bocat, ua Rogerti, ua Rogerti. Dhe më thënë, ishte më shumë duke njës nga tjera, po kush është ky Rogerti? Shikova pak unë në hodha. Dhe ashtu njësi, por që ndodhi mbalo. E rëmbeu për kjene parë. E se sa të përse më kush historia i rushe, se ku të garon ty sandalja, këpuca. Balo, dhe nuk ishte nga ato që mra sandalja ose telefoni, por mra zemra të brënda dhe nuk dolli më, dhe më thënë. Por në cilën balo, Dani? Balo e fund viti, që organizon gjitha shkollat. Ishit bashkë të gjitha vitet jo. E gjithë shkolla jo në një vend. Në balo, ishte ky personi që më rëmbeu zemrën. Edhe në atë balo nuk shikova asnjë person tjetër, vinin shumë veta nga këto quna që të ftonin për kërcim, por nuk e di, mjefte diçka nga brënda që ti refuzoja. Ishte vetëmi që bëra kërcimin dhe që unë djeva vërte princesh. Më thënë, ishte ndjenjë më shumë se gjithë të gjithë tjetër. Rëmbeu puthjan, por isha nga to goca që vinte vlajit me merte, para orës 12. E pra se të vetë lidhër më orën 12. E dhe pa orës 12, mori puthjan unë e friksuar se që andodhi, se ishte normalisht, le themi për herë të parë. Edhe e friksuar, dolla, thash, okej, do iki, ndoshta ika para se gjduaj, i thash vlajt, erdi mori dhe ika, dhe nga i moment e mbra, pangeli, nuk e ditu, ishte tamam periudha që nuk ushimnim direkt për dy javshin e pushimeve, që marim për fund vitin.
edhe 2 javë kanë qënë të mërësisht, dhe më thënë, nuk kam qënë vetë veja, isha najër. Qa ndodhi, si ndodhi, qa arë, qa sështë. Dhe më thënë, nuk i jepja do të asë vetë, një kuptim. Dhe me zi pritëm të shiheshim, po ishte... Janari, sa largë u duk? Fiks një vitë. Jo largë, po më shumë se një vitë, dhe më thënë. Ishte më i gjati që unë kisha pas ndo një herë. Edhe ishte dhe ajo pikpytja se qa ndodhi me neve, qa jemi, qa si jemi, se si shumë asin gjë. Si shte vë në emri ju, u lidhëm apo su lidhëm? Ti është ishim persona që ishim takuar, edhe biseduar normalisht për gjëra komplet ndryshe nga lidhja, edhe ndodhe puthja të ngelli vëmendja. Dhe kur unë kam diçka tjetër interesante, se kam natën e vitit 3 kam ditë lindjen. Me datë 31. 31. Edhe unë ja kisha thënë personit ma përpara dhe a i kishtë mbaj mënë. Dhe bukra ishte që merë një pëllush nga këto me zemër, dhe e mërë në qanë, dhe kur vjen bas pushimeve, do në të më takonte, që të mjep të dhuratën, dërsa unë isha jo goca që kisha ato emocione dhe frikrat e mija, dhe ku e shikoja, shmangesha. Por a i dinti, se zitë me zinte, tek ato lokalet e voglat shkollës, brenda shkollës, aty normalisht në pushimin e gjatë, më zuri. Po ti, që kej që iken? Të kam parë, nuk të kam parë akoma. Tha, okej, tha, do të takojmë se do t'jap një dhuratë vogël. Do t'a tregoj dhe këtë historisë, është interesante. I them, jo, i them, unë se vjen vllaj dhe do ikim në shtëpi. Pra vllajin ti. Po, si isha ajo goca që jo jashtë limiteve. Edhe, okej, jo, tha, do të takojmë se unë të kam një dhuratë për ty, për ditë lindjen tënde dhe unë do t'a jap. Okej, mund t'ma japë shtu, jo, duhet t'takojemi. Okej, kalo një ditë. Kalohan dy, e refuzova dhe më thënë, jo stakojmë to, gjeja për tekste, edhe i kaloj tre, e katra më tha, shiko, dhe më thënë, kishte tre di që merte vetëm pelushin qantë, s'kishte marë as libra, një person që më thonë të aqë shumë, as i gjëtë tjetë, vetëm pelushin tim, shiko, ngella tha tre di tuk e mbajtur pelushin të në qantë, si doja bëjmë, ata heve në kosh, apo do takojemi, do t'japisht një zë kësaj gjëje? Normalisht me erdi kej se tre ditë në basë meje, kur të ta japës, kur të takojme, normalisht dojë ta vijem në ciklet, e zgjata shumë. Edhe lam një takim, u takua, mora pëllushin dhe aty... E quajtët vetën të lidhur bëzajme në fund. E quajtëm, letë të themi, e quajtëm. Si rodhëm asa historiet, u zyrtarizua, lidhja... Fatkesisht u zbuloha më shpesë e gjithuaj, në më thanë, akoma si kishim vendosë diqka, por gjithës i mirë bërë që zbuluar shpet, nga mami im normalisht, nga një qifti dashur ishte pa mundur të mos zbulohej, edhe pas ta e këshu rjedhi, në fillim normalisht nuk ishin dakord, se ishim të vejgjel, pa tjetër. Nuk done. Nga anat ishin gjithë të gjën regull, por nuk done, sepse goca është të vogë, dhe shkollohet, dhe bëja tjetën që... E se kishin da i shkesh, kërë mendojnë sot? Në thëmë drejten, kërë mendojnë sot që janë prind, nuk e kishin keq. Nuk e kishin keq, po... Po ti e vijove shkollimin? Po, gjithë shka e vijove, deri kur unë barova bachelorin të këfamilia ime, në Tiran, dhe me ndova pas ta ti jap një udhë kësaj, me qënë se i bëm ca vite, edhe me ndova të bëja masterin të këtë bashkëshortit, të bënim një martes, dhe atë vitë unë filloj edhe masterin. Pas ta e martesa, pas ta e shkollën e bëra fiksa të ku e bërja i, se dojë ndi që hapat ati, se në shkollë u lidhen, dhe në baroja nga shkolla. Wow! Dhe më thënë, unë bëra masin e Durrës, ku kishte studiuar Rogerti, shkova unë për ta përfunduar aty. Dhe më thënë, e doja me ngullëm, edhe pse kisha nga Tirana shkollën, thash dhe shkoj ta bëj masin atje. Vetëm që ti... Sepse vetëm unë doja që ta mbyllim në shkollë. E nisët në shkollë? Shkollë ta mbyllim në shkollë. Unë mbyllë direkt martesa, dhe në basi marova masrin, ishin dy rrugë, o do zgjidhja të bëja një karierë, pa e menduar, do më thënë, gjëra tjera, ose do zgjidhja të bëja një bebe, si ishin ato personat kur dhe bërë, se ta një martove, nuk linjë në rahat. Pas ju bënë... Po pëse i ndave të ikshu pëse ti nuk mund të bësh karierë? Jo, thash, pëse mos a kem shok jetë, ndërko edhe qunin ose gocën që mund t'ishte, edhe karierë. Pikërisht. Dhe ta një zgjodha që vinte në jetë edhe një fryt tjetër i dashurisë tonë, edhe ja ku jemi, jam shumë e lumtur në fakt, gjithë rrugë që kam bërë, do më thënë gjithë zgjedhje, ndoshta edhe e paramenduar gjithë gjë, por me ka jetë shumë mirë dhe jam shumë e lumtur në fakt, do e që asë një pik dhe asë një prejtje. Edhe në që ose do të kthehesh. Edhe se kishte peripecit e saja, në fakt gjithë lidhje rinije ka peripecit.
por e ka bërë më të bukur. Po, un jam person që jo vetëm familjen time, kam gjarë nga ana babit në fakt, jam fani gjithkohës, jam gallat, do të thonë ndallom nëse do jem e mërzitur. Se jam gjithkohës duke bërë gallata, duke uluritur, duke fol, do të thonë edhe janë gjithkohës gjithë njerëzit më duan. Do të thonë mos i pse i ke ndjerë shpirti grupit, po, po. Atmosfera. Dhe prindit e mia kanë ndjerë shumë largesën time. Po me blogun kur filloi e gjitha? E gjitha ka nisë me ko, me thënë të drejtën, por që ishte një hobi i njësë për nga Rogerti, ku ishim në fillimet tona, unë kam qënë ajo tipike goca që isha nga jashtë femër, po nga brënda isha tip mashkulli, doja gjërat e që bënin meshkujt. Do më thënë, luja futbol, shkoja në basë shokve me lezit e mi. I bëjnë edhe gocat të kota, Nik. Edhe pëse nga jashtë nga jashtë femër dhe... Nuk isha këshu që prisja floket të kuta di unë nga këto gjërat tila. Edhe, okej, ashtu. Pas taj, kjo ishte i pari që thoshte, ta bëjmë një foto këtu? Unë jo, ta bëjmë se është bukur. Edhe në bas një periudhe, kur i shikonim ato, vërtet që nga bukur, edhe pse nuk na duk të vetja kush e di. Por që ishte një ndjesi që mban të ajo foto. Edhe këshu filloj, avash avash. Po? Nga postimet, nga... Po, është personi veç, është aji që më shtynë të përgjithë gjë. Pra, ne keni bërë dhe video bashkë edhe në TikTok, po, edhe në gjitha këto. Po, persona këto. Që kuptën njëri tjetrin, po me përshtatët shumë. Do shtë ajo që të gjë është si unë, se është person më i qetë, më i mërgjërat më avash, unë jam pak më hiperaktive. Edhe me vjen si pas Terezis. Edhe unë po, tani, besoj që ve se ka. Besoj që ve se ka edhe Rogerti dhe do më thonë shumë vite bashk. Tani edhe të mbyllur nga gjithë periudha që kaluam. Çfarë vesi zbulove gjatë pandemisë tek ai? Që nuk e kishe vënë re më përpara. Me thënë drejtë, unë jam person që i vjen re që në fillim dhe ja pata vënë re gjitha gjërat. Shumë pak nga i gjë mund të ketë shpëtuar, por që shumë familjar. Vese mund, se kjo nuk është vese. Vese këtër nuk mund t'i gjej realisht, dhe më thënë... Ti është familjar? Ose mund them që zgjohej vonë, shumë vonë. Nëse zgjoheshim në 9:30, normalisht situata, a i shkonda ora 12. Ti zgjoheshe në 9:30? Dhe më thënë, unë zgjohesha në 7, u shjeroj, një shingjura për ju, dhe apo që është ty një... Hajde. Të quarit nga krevati. Dhe më thënë, me bijama, dhe më thënë gjithkohës. Edhe kështu, por që me vinte si pas fies edhe në video të TikTokut, aty gjeta vetë në ishte një aplikacion, në fakt mori buj gjatë karantinës, por që u përshtat shumë mirë me mu. Jo nga ana kërcime këto për drejtjet e ku di unë që bëhen, i kam pak si klet, por tek humori. Tek imitime, jam, nuk e di, i pëlqej shumë ato. E kam hobi, le themi, që në veçlinë time. A i të më dhënë, paska që në kaqë mbështetës me ty, mirë kuptut, përshtatet në gjithë shka. Oke, e shikojmë pak se qarë të për ty a i jama në këtë video mesaj. Përshëndetje Bjeta, ju falenderoj për ftesën, jam shumë i lumtur që bëra pjesë i këtij emisioni. Duke qenë se më kërkuat të listoj disa nga gjërat që nuk më pëlqejnë ose që më bezdis ndonjëherë tek Alda, atëherë është shopping. Shkojmë gjithmonë duke bler për mua dhe përfundojmë për duke bler Alda. Tjetër është me videot. Thotë do bëj një video dhe ajo një video shkon në 5 të tilla, edhe un jam duke ngel gjithmonë duke pritur. Gjithashtu edhe makinën e nget pak shpejt. Edhe ajo është një ndërë që nuk me pëlqen shumë. Gjithashtu me dietën, thotë do ta filloj sot, por shkon edhe një muaj pa filluar. Dhe e fundit është me telefonin, me thotë do të marrë tani edhe harron. Shkon një orë, dy orë pa marrë në telefonin. Ti kanë dhirë të palarat. Për lista e gjatë, tak, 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 nuk guroj t'i numronde. Do thënë, në jetë e përdiqme më shfaqë në dryshe. Zemër, s'ka problem. Cila me ndonë që është më e rënda nga të gjitha këtë? Shopping. Shopping. I them, do ikim bashkë të blejmë diqka për ty. Por, i them, levis shikona i gjusë, thjesht i hedhë një sy. Dhe përfundojmë unë me qesa i zgjeta gjë. Këtë problem nuk është vetëm me Rogertin, por ka qënë dhe me mamin tim gjithmonë. Thështë si ka mundësi, dalin për mua dhe përfundojnë me shumë qese për ty. Po që bënd ti? Ti thua i dhi një sy, për në fakt... Jo, i hedhë një sy, për në fakt përfundojnë me shumë sy dhe në qese madje, me vete. Gjithmonë. Kë zotohesh nga këto kritika që more që të ta...
rregullosh, do përpiqesh të paktën. Burri tim do t'i them një herë ma shopping s'ka shans ta rregulloj, të falesh shumë. Domethënë, është e pamundur. Mund të them te makina, se nuk është mirë ta ngasish më shpejt, por kur gjejmë rrugën lirshëm edhe ngasim, por aty do ta rregulloj dorën. Nuk e patur... Te telefoni po, me dërgon shumë herë zile, do të marrë më vonë dhe harroj, komplet. Do më thëmë, vetëm kur t'i shkruj, oh, më falë, po se nga angazhime tila që ose me rojnë e lejë pa zile, mos ta shqetsoj edhe ikën. Ato do t'i regulloj, shopping mirë. Jo. Mirë, bën mirë t'i regullor, se nuk kam mbaruar me video mesajët aji. O, vërte? Ja, ndihë edhe me të tjetërën, po. Shpresoj. Duke qenë se tek Alda më vizitonin shumë gjëra pozitive, atëherë unë po them disa nga ato, si që është komunikimi shumë i mirë, është e sinqert me njerëzit, falë dashuri dhe gjithashtu bën shumë për tjerët. Ta ngrëndim pak me pozitivitet. Jo, jo, oke, pas ka rregulluar. Doja rregulloj dhe unë ato. Rregulloj dhe ti tani. Me qenë se pas ka rregulluar, po. Po, do përgjigjem në telefon. Po, po. Ajo është kryesore në fakt, do të përgjigjem vërtet. Se tani edhe bëhet merak, me djalin, pra mund të jetë, mund të ndodhur diçka. Po, edhe ai e kupton situatën. Nuk është se e kupton. E kupton situatën, po ti je gati për 5 situata? Okej, gati. Okej, gati, mbas publicitetit.